Maqedonia e Veriut është në vendin e 42 për nga shkala e vdekshmërisë, sipas listës së CIA-s, në të cilën janë radhitur 229 shtete në botë. Maqedonia e Veriut ka koeficient prej 9.61 raste të vdekjeve në 1000 banor në nivel vjetor. Koeficienti sipas metodologjisë së analizës llogaritet si mesatarja e numrit vjetor të rasteve të vdekjeve në 1000 banor në mes të vitit. Sipas listës së CIA-s, Serbia është në vendin e parë në botë për nga vdekshmëria, me koeficient prej 16.39, ndërsa Katari është në vendin e fundit me koeficient 1.42 raste të vdekjeve në çdo 1000 banor. Në 10 vendet e para, përveç Serbisë, janë edhe Rumania, Lituania, Letonia, Bullgaria, Ukraina, Rusia, Estonia, Bielorusia dhe Kroacia. Të gjitha këto vende janë nga Evropa, ndaj njëti grup zë 10 vendet e para në listën e vendeve evropiane me vdekshmërinë më të lartë. Ndërsa nga vendet me vdekshmëri më të ulët, përveç Katarit që është rënditur i 229 në listë, janë edhe Emiratet e Bashkuara Arabe me koeficient 1.56 dhe Kuvajti me koeficient 2.25. Nga vendet nga territoret e ish Jugoslavis, Kroacia është në vendin e 10, Slovenia është e 28, Mali i Zi 30, Bosnia dhe Hercegovina është e 32. Kosova është rënditur në vendin e 83, me koeficient 8.12, ndërsa Shqipëria është në vendin e 111, me koeficient 7.31 raste të vdekjeve në 1000 banor. Në Republikën e Maqedonisë së Veriut, sipas të dhënave të Entit Shtetëror të Statistikës, vitin e kaluar kanë vdekur 28.516 persona. Shkaku më i zakonshëm i vdekjes ishin sëmundjet e sistemit të qarkullimit të gjakut me 35.9%, komplikimet nga COVID-19 20.6%, neoplazmat 13.8%, sëmundjet endokrine, ushqimore dhe metabolike 5.8% dhe sëmundjet e sistemit të frymarjes 4.2%.